Flasim më shumë tani lidhur me zhvillimet në Partinë Demokratike, por edhe sa i përket votimit qeverisë së re, kemi në lidhje të drejtpërdrejtë me zotin Roland Lami, pedagog në Universitetin Mesdhetar të Shqipërisë. Zoti Lami, përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne sonte. Përshëndetje. Si shihni zhvillimet në Partinë Demokratike? Kjo kërkesë nga Forumi Rinor i Partisë Demokratike mos ndoshta duket si një pikëthese tashmë për atë që ndodhi me zotin Berisha? Ata në Partinë Demokratike nuk është komplekse, për shkak se ndojnë ka njërë një personaj të cili ka influencë, ka historinë në partinë, ka mbështetësit, simpatizantët e ti, dhe në këtë rast po flasë për zotin Berishën. Dhe të nërgjizhosh, apo të nërgjizhosh, influencën apo mbështetjen që ka zoti Berisha brenda Partisë Demokratike, në rastin më të keq është naivitet, në rastin më të mirë është që është një problem. Pse duhet të them që është një problem? Sepse duam ne tashmë në Partinë Demokratike po konturohet një pol ku janë të gjithë të pakënaqurit. Që nga 2013 dhe deri sot që po flasim, në të cilën kanë rënë pre formës se si organizohet Partia Demokratike në mënyrë autoritare, e themeluar nga zoti Berisha dhe konsoliduar nga zoti Basha, ish drejtues, ish antar, ish ministra, ish themeltar, ish persona me kontribute në Partinë Demokratike që tashmë janë më në këtë forcë politike. Dhe këti numrit të madh që ka mbrapa mbështetës, simpatizant, me arsye apo jo, i shtohet edhe zoti Berisha i cili, siç e thash më lart, nuk është një person pa peshë. Në krahun tjetër është poli i zotit Basha, ku janë të rrjeshtuar të gjithë ata që janë sot në drejtim të strukturës Partisë Demokratike, janë sot deputet, janë simpatizantë zotit Basha, dhe në një farë mënyrë duam se këto dy pole krijojnë një situatë interesante brenda Partisë Demokratike. Interesant sepse e bëjnë tërheqës për të parë zhvillimet brenda kësaj force politike, por e bëjnë të dobët raport me kundërshtarin nëse marrin parasysh që shpejt vinë zgjedhjet lokale. Dhe nëse situata vazhdon dhe polarizohet kështu siç duket, duket e vështirë që zoti Basha do t'i mjaftojë mbajtja e partisë pa mbështetjen e polit që rrethon apo janë të pozicionuar rreth zotit Berisha sot. Pa. Në krahun tjetër, ne po aq mirë dim që zoti Berisha sado influencë dhe peshë elektoratet këtë brënda Partisë Demokratike, nuk i mjafton që të mund të vi dhe të fitoj zgjedhje pa mbështetjen e mbështetësve të zotit Basha. Ja pra që në këtë kuptim, jemi në situatën ku dy pole përjashtojnë njëri tjetrin dhe asë njëri nuk arrit do të nxjerrë në triumf Partinë Demokratike. Atëherë, në këtë rast, më falë se po e zjas, mua më vjen në mend vetëm formula e Hegelit, e cila është që mohimi, mohimi, sjell pohimi, që do thot zoti Basha është teza, zoti Berisha është antiteza, dhe do të na duhet një sintezë që të përfshi dhe tezën e zotit Basha, dhe sintezën e zotit Berisha, dhe ajs mund tjetë as zoti Basha, as zoti Berisha, por një figure tret, i cili mund t'i bashkoj të dy këta. Dhe që të ndodhi gjitha kjo, do të duhet ko, do na duhet shumë ujra të rjedhin në Partinë Demokratike. Kështu e shumë. Po, zoti Lami, tragjizmi brenda Partisë Demokratike po dhe shpërndahet. Zoti Lami, ndërkaq që zoti Berisha ka njoftuar se gjatë pasdites së nesërme do të nisë një tur me demokratët në të gjithë vendin, një tur i cili është konceptuar si një bashkëbisedim me të gjithë demokratët për një parti demokratike më të fortë, më të hapur dhe më të drejtë. Turi Berishës e forcon apo e dobson Partinë Demokratike? Po sigurisht e dobson, me dashur, por bën të mundur një moment për reflektim. Në që kuptim e dobson, sepse si që thash, krijon dy pole brënda Partisë Demokratike, pole që përjashtojnë njëri tjetrin. Po të shikosh dhe brënda
forumit që ju edhe si krye lajm sot, forumit rinor të Partisë Demokratike, janë krijuar dy pole, apo jo? Po. Njëri pol që ka marrë iniciativën dhe poli tjetër që e trajton iniciativën si antiligjore dhe aspak të mbështetur në statut, por e rëndësishme se ka korrente brenda Partisë Demokratike. A është kjo e mjaftueshme për ta shitur në publik thjesht si çështje të demokracisë brendshme të Partisë Demokratike? Jo, nuk është mjaftueshme. Në Partinë Demokratike ka ndodhur një realitet. Realiteti është ky që pragmatizmi i ndjekur nga zoti Berisha dhe zoti Basha për të mbajtur fort Partinë Demokratike deri sot që po flasim, duke përjashtuar çdo rival, çdo zë ndryshe, çdo kritik të zotit Basha, ka bërë të mundur që Partia Demokratike të humbë 4 zgjedhje. Mirë po vini një moment që në këtë grop ra dhe vetë zoti Berisha, themelusi, ideatori, mbështetësi i kësaj skeme. Atëherë, çfarë do ndodhë? Do ta pranojë zoti Berisha këtë poshtrim, këtë largim pa dinjitet nga Partia Demokratike, apo mund ta përdorë si kartë për të ngritur një strategji morale brenda Partisë Demokratike? Unë mendoj që zoti Berisha do ta përdorë për të ngritur një strategji morale të tipit: boll më me shkelje statutore, boll më me përjashtimin e zërave ndryshe, boll më me përjashtimin e korrenteve dhe njerëzve të cilët mendojnë ndryshe nga kryetari, boll më me sistem autoritar të organizimit dhe drejtimit të Partisë Demokratike, boll më me gara falso, dhe vetë zoti Berisha do të fillojë të majë të bëj maja kulpën. Dhe ne dim që zoti Berisha është talent për ta bërë këtë. E ka bërë në 2013-ën, 2003-ën, kur në 2005-ën mori pushtetin, dhe shumë mirë mund ta bëjë edhe tani, se për interesa ti, por këtë rast fatmirësisht e shërben te Partia Demokratike. Po zoti Lami, dhe një pyetje gjithmonë, nëse është e mundur për ju. Po. Në të kundërt mund ta mbylli pasi arrin ti dëgjojnë të qarat e një fëmijë, kështu që nëse mundeni edhe për një pyetje apo mund ta përfundojmë bisedën. Mund edhe për një pyetje. Atëre, ky dobësim i Partisë Demokratike do të reflektohet edhe në parlament, dhe jo vetëm parlament, por edhe në realitetin politik në Shqipëri përballë qeverisë Rama 3. Po, sepse rivaliteti brenda grupeve do të jetë i tillë brenda parlamentit për treguar tek demokratët kush është më refraktar, kush është më radikal në lidhje me qasjen se si po qeverisë qeveria. Pra do kemi një gardë në mjetë grupeve brënda Partisë Demokratike, se kush mund të kritikoj dhe kush bën rezistencë ndaj mënyrës dhe këtë qeverisës dhe zotit Rama. Qofse dhe i dje kemi pasur një blok që kritikon dhe zotin Rama, sot do kemi dy bloqe. Bloku i ashtëquturit në mbështetjes zotit Berisha dhe bloku i ashtëquturit në mbështetjes zotit Basha. Dashje pa dashje, zoti Basha, edhe nëse do doj të jetë i moderuar, elegant në të folur, nuk e lejon grupi tjetër ta bëjë një gjë të tillë dhe do të tentoj të bëjë të njëjtin gjë si bën grupi tjetër dhe do të radikalizohet situata. Kjo është në të mirë të opinionit publik sepse do të kemi një opozit fort. Por brenda Partisë Demokratike nuk e zgjidh çështjen e rivaliteteve ndërmjet poleve se kush dominon Partinë Demokratike. Mirë, shkurtimisht zoti Lami, sepse jemi në limitet e kohës, ju thatë në fillim se kemi një tezë dhe antitezë brenda Partisë Demokratike, do na duhet një sintezë. Dhe do na duhet një sintezë. Nga ana tjetër Partia Demokratike, sikurse çdo forcë tjetër politike në vend, po shkon drejt zgjedhjeve. Për 2 vjet janë zgjedhjet e ardhshme, pra janë ato lokale. Sigurisht. Nëse nuk ndodh diçka tjetër që t'afrohen, por rasti më ligjor është ai pas 2 vjetëve e kështu me radhë. Dhe natyrisht në këtë situatë ku ndodhet Partia Demokratike, ajo është më e dobët se kur. Pra kemi dy kahe brenda saj, cilat sigurisht që prodhojnë këto fraksione që e nxjerrin atë më dobët. Megjithatë, pyetja ime qëndron pikërisht ajo që thatë në fillim. Cila është sinteza? Ju folët për një figurë të tretë, por a ka luksin Partia Demokratike sot të anoncojë një figurë të tretë? Jam dakord. Janë dy momente që të çojnë tek sinteza. Pse të çojnë tek sinteza? Se siç e thash, zoti Berisha s'vjen dot në drejtim Partisë Demokratike, se nuk e le ambasadë amerikane, po Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk mund bëj Shtetet Bashkuara të Amerikës një lëvizje që e nxjerr zotin Berisha nga dera dhe e fus nga dritarja. E nxjerr si kryetar de facto dhe e bën kryetar de jure. Pra zoti Berisha s'mund të jetë drejtues i Partisë Demokratike. Ama zoti Berisha me fuqinë, lëvizjen që ka, mund detyroj zotin Basha që të heqë dorë nga drejtimi i partisë për të gjetur një figurë i cili bashkon të dy polet. Dhe këtu janë dy momente që vim ke përgjigje e pyetjes tuaj. Ora është një moment reflektimi vetë dije zotit Basha, i cili i thot vetes dhe antarësisë që nuk mjafton të mash partinë nëse brenda partisë kemi bloqe të cilët nuk i bashkojmë dot,
dhe unë janë figura që nuk arrita do t'i bashkoj, ose do presim zgjedhje lokale që të thyet urit Partia Demokratike dhe të mjaftoj kjo humbje e pesë zotit Basha që të kuptoj që ai dhe të tjerët, zoti Basha s'mund të vazhdojmë të drejtoj Partinë Demokratike. Të dyja janë alternativa që unë mendoj që na dalin përpara për të parë se kush do jetë zgjidhja. E qartë. Zoti Rami, faleminderit edhe dyfish madje sepse duket qartë edhe fakti që ka krijuar shqetësime aty në familje. Ndjen dhe Bebushi ndarën dhe çaren brenda Partisë Demokratike. Po, e qartë, natyrisht. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, mersi.